Mi zice cu Linda Vet, gafat mi gjata. Mi zice cu flen muzat përgjëruar. Fushën vizatojnë me sy dhe me duar. Edhe shkojnë dër lumejnë të porsi hije, plokështhur, repshëndjelur prej magjie. Mi zece cu flen kishat pashëntor. Me care që i mbështjelin bar dhe bor, dhe gatuajn pluhur dheu për përtej, gjersa dili të mbështetet e të flej. Myze që ku vendën shpirtra të pagjum, thurin kasht e thurin ëndra edhe më shumë, thurin vargje për të vdekur, për të lerë, ti këndoj me violin me të tjerë. Myze që ku flen shirat në përgjeth, bëjti ndjek me hap të shtrir, bëjti mbledh, dhe më kthehen vetët tim dritë plot, ca më bëhen gjuhë me vrar të tjerë lot. Myze që ku rriten qupat shtatë selvi, për balë zotit hedhin valen me shami, dhe se njohën njëherë fjallën lam të mish, din të përqafojnë e puthin me dëshir. Myze që ku linda vet, myze që, ku të shtrihem e të prehem, ku të fle. Sa të shkruaj këngë të fundit e të shkoj, bashk me ëngjit e bekuar, ta këndoj. Interpretoj Artemis Brifti.